Përshëndet dhe mikrofonin e Rusisë së Bashku, vemi hapësirën e Rezidielli këtu në Report Televizion dhe ndalemi tek flesh informative rështet, së pari shohim zhvillimet kryesore. Pritet të dalin sot para gjykatës posaçme të arrestuarit për laboratorin e kokainës nga Ekuadori që është zbuluar në frakull të firit. Mes tyre zyrtari Viktor Çervanaku, ish kryetar komune, djali dhe vëllai që porositi 400 kg kokainë të fshehur mes plehut kimik. Policia ndalon zhvillimin e protestës së Berishës përballë kryeministrisë në bulevard. Policia sugjeron që tubimi zhvillohet jashtë perimetrit të sigurisë për samitin e BE-s më 6 dhjetor, pasi në të kundërt cënon sigurinë kombëtare dhe atë publike. Sali Berisha i ka sulmuar kandidatët e Alibeit për zgjedhjet vendore si të shitur tek Edi Rama në këmbim të pallateve. Kandidati për Mallakastër Nagron Kaplana ju përgjigj nga Report Televizion duke thënë se në të shkuarën Berisha e ka vlerësuar. Me uljen e menjëhershme të temperaturave në vend kanë shpërthyer virozat. Për Report të vësh shefi e pediatrisë Gjorgjina Kuli thotë se janë ezauruar të gjithë shtretrit, ndërsa një virus i rrezikshëm po kërcënon foshnjat 0 deri në 6 muajsh. Reagimet shumë të kanë gjallur në Kosovë vendimi gjykatës për të liruar nga para burgimi 3 infermire që dhunuan të moshuarën në azilin e prejshve në Pej. Vajzat moshuarit shë pak shpres të këdrejtësia, ndërsa mediat kosovare publikuan fotot të infermires Aulona Pelaj të lirë në për rrugë duke pirë cigare. Banorët në Ukrainë po qëndrojnë në radhë për të mbledhur ujin e shiut nga tubat e kullimit. Shumë njerëz në Kiev mbetën pa ujë dhe energji elektrike pasi sulmet me raketa ruse goditën infrastrukturën kritike në fillim kësaj jave. Fotoja e këngëtares me famë botërore Rita Ora do të jetë tashmë në pullat postare të Kosovës. Pulla me imazhin e saj është vendosur që të lëshohet sot në qarkullimin postar që është edhe ditëlindja e artistes.